Përshëndetje të dashur miq, por i takohemi sërish në Përputhen pas një putate në fakt shumë të bukur të ditës së djeshme, kur për herë të parë dy prej protagonistëve tan deklaruan që do të jenë vetëm për njëri tjetrin. Ishte Andi ai i cili bëri deklaratën i parit, duke na thënë të gjithëve që nëse ai nuk do dilte vetëm me Tean, ishte gati të largohej përfundimisht nga programi. Nga ana tjetër, Tea aprovoi përmes një përqafimi, po themi. Shumë situatë e bukur edhe kjo. Ndërkohë që e gjithë kjo në fakt ndodhi ditën e djeshme gjatë takimit që ndoqëm të Teas edhe të Elvisit. Ishte Elvisi ai që bëri një hap pas duke u tërhequr shtu nga ajo njohje që kishte nisur me Tean. Në këtë situatë sqarova edhe herën e fundit që sigurisht, mirë. Më mirë të rishi se sa të prishësh punë. Po, e drejtë edhe kjo. Ne do të sqarojmë në fakt se çfarë do të thotë kjo deklaratë që kanë bërë këta dy protagonistë në emisionin ton, por përpara do të diskutojmë edhe disa gjëra të tjera. Ju përshëndes të gjithëve, përshëndetje Jan Konomi. Do doja ta nisja në fakt me Tean dhe me Andin. Jam shumë kurioze të di. Familjarët tuaj si e kanë pritur këtë deklaratë tuaj? Apo të afërmit tuaj? Tea, mami dhe motra ime e priste. E priste nga Andi apo nga ti? Nga të dy. Okay. Ndërsa gjyshi nuk e ka me qef, si që thash dhe Andit. Se? Shumë skeptik kur vjen puna tek Andi. Se çfarë të thotë? Çfarë briti është ka? Nuk i duket djalë i mirë dhe i qëndrueshëm. Mos i mani gjyshit. Andi, çka për të thënë? Njëra është më mirë kështu sepse duhet t'i vërtetosh aty dhe t'rregon më të mirën tënde, edhe në këtë lloj forme. Çfarë ke ti për të thënë gjyshit njerëz, se kjo nuk është pak. Gjyshit ka për të thënë që mezi po pres takohemi, flasim për ball. Ne do të ndryshoj me një ata dish. Okej, okay, mirë. Po familjarët e tu, Andi? Mami e priti shumë mirë sepse edhe në fakt e priste këtë gjë, se kishte gjatë gjithë kohës që më thoshte në takimet më përpara, po pse s'the kështu, po pse the ashtu, po pse s'reagove në këtë mënyrë, e ke parasysh siç e kanë ato shtëpisë. Tash dihet që mamat i drejtojnë pak çunat ose ja tregojnë ato pëlqimet e tyre, cilat vajza kanë qef. Mami jo Tean kishte qef. Po Tean kishte. Nga gjithë vajzat. Okej. Okay. Mirë. Për të qenë pak më të qartë në fakt për çfarë do të ndodhi me Tean dhe me Andin, ata të dy do të kenë disa privilegje, po themi pak më tepër se sa protagonistët e tjerë të këtij emisioni. Përveç se ata do dalin çdo javë me njëri tjetrin, edhe dy ditë do jesh në rrjeshtin e dytë Andi dhe pastaj derisa të jesh pjesë e programit, do jesh vetëm në rrjeshtin e parë të djemve, sepse do kesh çdo javë takime me Tean. Po përveç këtyre, ju do t'ju lejohet edhe të keni komunikim jashtë programit, por nëpërmjet WhatsApp-it. Kjo do të thotë që ne her pas here do t'ju kontrollojmë dhe në ato biseda tuaja private. Kështu që në hapë orizon, të gjitha, jo. Si mund t'i fshini? Kështu që do kesh mundësinë me këtë rast të them që ta shoqërosh Tean edhe për shtëpi, se gjithmonë kërkon leja. Mund ta shoqëroj Tean për në shtëpi? Do të zgjas aq sa ju tash jeni të nevojshme për të marrë një vendim përfundimtar, nëse nga ky program do dilni si çift apo jo. Sepse ende nuk e dim këtë pjesë deri në fund. Ne do t'ju japim gjithë mundësit që ju të njiheni sa më shumë me njëri tjetrin dhe më pas sigurisht vendimi ju takon ju të dyve. Kjo është vetëm fillimi i kësaj historie, nuk e dim se ç'na pret në javët në vazhdim. Ne shpresojmë shumë që të arrim në përfundim edhe të kemi një përputhje mes ju të dyve. Gjithsesi, na duhet të shkojmë në fakt te një takim tjetër gjatë ditës së sotme. Do akoma ndje? Jo, prit se do e kesh ditët e tjera më. Duhet të ndalemi në fakt në një takim tjetër shumë interesant gjatë ditës së sotme, atë mes Anës edhe Fationit. Është takimi i tyre i dytë pas atij të parit që të themi nuk ishte dhe aq i mirë ose nuk shkoi aq mirë sa ju do donit. Megjithatë jemi shumë kurioz. Ishte për hurdhër ai pari. Si the Fation? Ishte për mos marr mësysh. Po ky i dyti si është? Surprizë. Më mirë është. Shumë më mirë. Kaq na thuaj, shumë më mirë Ana edhe për ty. Surprizë edhe për mua. Surprizë, okej, okay, me këto surprizat të shojmë atërë, shkojmë njerë të këpjesa e pare takimet. Ku është Fation? Sa e shpit, jo, ma së ndihë fare të pritëm. Qa bon? Avonova pak? Ha. Si ke qënë ti? Jo, fare. Si jo? Mirë. Qa ke bon? Të kam bërë diçka. Si fillim. Por që me që nuk kam barim. Me që nuk ka shkuar takimi jo mirë pari. Që është kam ta? Po të prish që të më të marë qikë në të mira. Që është katron gjithë ti? Në të mësë jam shumë kujose. Ape! Një gati? Po, ti e gati. Qokolata. Edhe të rëndakimi. Po të marë qikë në të mira me që ti i hashtë. Një kuqë dhe një barë.
Kjo është mix, po t'i vashre. Kjo është mix? Pse, thudi? Pse? Kam pëse ti. U hopër ma fëjtë. Ku që simbolizon dashurin, mirësin, gjitha. Kurse kjo është midis? Ska edhe shumë të arrikuar, fa t'jam. Qëpa du të sosh me gjithë të i gjera? Kjo është midis? Mi dërë. Prit një. Se ka akoma. Kurse kjo është... Kjo kjo qëfar është? Një të rëndafil tjetër? Më të sikon mund që s'pas më të rëndafilat. Të mora, këtë verën, për të hapur në momenti që... Një të dy. Ose... Jo tani? Jo tani, jo, jo. Kjo të hapet në momenti që në vërtet mund... Mund të lini diqka mes nesh. Ose do t'a thimë të dy, ose do t'a hapim të dy, të do t'a pime e fund. Ma do më përqenë më shumë të këtyrë. Okej, do bëjmë shumë. A një kemë për shumë? Unë do zjedhë, për ty edhe ti do zjedhë shumë. Në regu. Të shumë për një shumë të këtyrë. Që do të bjerë i mirë se që nga me ullje këtu? E, shishirë, për sy më ja ca lekë. A, keqë nuk dole. Ma më vajti diçka në syrë të usaj erda direkt. Mos më thuaj. Duke me nduar. Mos i prek. Pse këtë mendim kishe dhe ti? Si që t'ishtë dhe? A, mos e fut kagë. Jo, realisht këtë të shkondi. Mendoj që ti lësh si fidhim këto diku. A, që të reatojmë edhe të fokusojmë në të veshja jota. E, pra. A, bashkë së për nësove. Zakonisht ty të veshim, apo të shveshim fërme? Se nësa kam paru, edhe funda. Unë mendoj se edhe vishëm edhe shvishëm. Edhe të veshëm edhe të shvishëm. Edhe vishëm edhe shvishëm. Oke, të shofim si do të veshëm në sot. Ta shofim. A je kurios të shofësh? Shumë, pa të jonë me të veshëm, si do duke. Me një kolare dhe kolare mundësisht dheri në frutë. Të përqenë dheri në frutë, da? Mos të marrë shprim fare. Ti e le vete në dorën time, unë duha të shofë qëtë. Kësho, të veshje? Pravojnje. Për ti një orë për të veshë, është sigur je femër. Shpesë nuk do të presim të dy. Ne po më vërtet si xhinit zonë. Po që ke bërë trupti. Op, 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 op. Që? Se di pse më ra sy. Thjesht mos fol fare. Jo, kjo në përë ka këtu, po më lërë shumë për të dëshiruar. Êshtë gjarëpër? Gjarëpër, edhe gjarëpër të elmonë. Sjeni. Unë të elmohem. Ndoshtë unë të elmova me këtë, që sa po të avura në qafë. Ati unë për që më duke shumë romantikë këtu. Me gjithë kujdesin e matë të treguar nda janës. Shumë romantikë. Shumë delikatë. Shumë su e bëri rrugë tani. Mirë kjo, po edhe kjo, si kur si jo ecë asë një takim, asë njerës pa folë për mua, direkt. Së kuptoj. Apo e keni përthyri aukë. Lërë, se s'kishe që aukulli me thyrë, se kje dërë takim e fatjohën. Melisa, ti në fillim duhet kuptosh që unë të kam bërë një tip favori, më mirë. Pa, që favori në kemë. Ti duhet të shofësh njëri unë që pëlqene dhe me vajzat të tjera të shofësh edhe ku që ndronë a i dhe qëfar... Po pra, po unë po shikoj ata, po ti që pun kishe. Vetëm me ty nuk e kupton sjelljen e djalit. Ti falimderit, po ti që pun kishe. Ti duhet të zuri rrugën fundim se erdi me sniper andej, nuk erdi pra ti. Po nuk kapse shqetsohet kaj shumë në këtë pjesë. Jo, nuk jam e shqetsuar, zemra, aje din... Shiko, nuk jam e shqetsuar, sa aje di shumë njerë se... Aty nuk ka ndo një gjë, Melisa, që të iritohesh të thuash për pjesën e fundit. Jo. Pjesën e fundit ishte diçka që ti e ke bërë, realisht, nuk është se unë kam të ndo një gjë që... Po pra, veshës, vishës, veshës, qa ishte ajo? Qa ishte? Të doqë të? Jo, nuk më pëlqen punja. Nuk më pëlqen punja. Pse nuk keni kaq të drejtë për drejtë? O Melis e dashur. Pse nuk keni kaq të drejtë për drejtë? Ku është problemi që nuk keni të drejtë për drejtë? Ti e ke bërë atë gjë. Sa i, këtova sa i është një valet njëjtë. Pikërish pra, ajë shef që të kam për mërë që ti e ke kuptuar. Ke kuptuar diçka nga i. Urdhëro? Ti duan na urdhërosh. Kur ka marrë për të bërë ndër, ishte për mullar ndër, ishte një pjesë e shëruar. E dyta nuk do ishte takimi i tretë ashtu si vazhdoi me smeteje. Un kam vaj takim aty normalisht.
Apo e kishe dashuri me shikim parë, se fillon me të rëndafila. Jo, ne nuk kemi simboli dashuri, simboli mirësi. Është respektimi të gjitha, që nuk kam dalë këtu. Këtu është respekt atë dashuri. A ti nuk do të vinte mirë nëse dikush nuk i shkon të takimi mirë me ty dhe të vinte të dhuronte një trëndafir? Çka ka këtu? Pse xhelozoni kaq shumë? Unë nuk e kam bërë trëndafir, kam për fjalën që tha ai, tha kam një trëndafir, mos e djova gabim. Simbolizon dashurinë e mirësisë. O Melisa, nuk kam ndonjë gjë për të pëlqyer sipas teje? A nuk kam diçka? Si shpirt me zemër, si gustet e mia, po prapë si shpirt. Pse mos pëlqej mua ai apo tjetri? Po pra, nuk e kam të thonë shumë në momentin që ti në momentin që ke besim te vetja jote, jepi gaz. E kam të fationi. Melis, më gjenj një sekund. E para është që unë nuk kam dali për puthur me ty dhe të bëra një diçkat pa drejt. Sfar gjaun? Më dëgjot dhe një fund, unë dëgjova të. Nuk kam bërë asë një gjithë pa drejt. Dili sa jeni të katërta goca, tu unë do dalë me të katërta dhe dua të fitoj zëmën një personi, jo të katra, një, do me thonë ajo që është për mua. Unë tani, më të gjë qikë. Ba, jo, fation se një është një... Më të gjë qikë. Po të gjë, ti dole me një mashkull tjetër. Unë dole me të gjë dhe kuptimin e kësaj. Normalisht, ti do shikosh më të mirën tënde, dhe unë do shkoj më të mirën ti me që është për mua. E kupton? Tani unë këtu kam dalë, do i shikoj të gjitha gota, si ty, si anën, si të janë të jau për putë, tani s'kam lidhje. E mba me qa këtë? Po më dëgjoj pra deri në fund. Unë mbaj më shumë mirë, unë mbaj më shumë mirë. Unë kam dalë. Ju mund ta kujtosh nëse të ka thënë diçka. Më thuaj. Jo, e mbaj më vetaj. Po për këtë më kam thënë shumë gjëra. Për ledhatimet, kujdes si sillesh në takime. Të thash dhe diçka. Ha, ma thuaj. Ajo është diçka tjetër që i pranoni ju ato gjëra, ti vendosin me fletaj, s'ka nevojë për mbrojtje. Unë në mundharë nuk kam vajt. Melisa, ti pe një gjë të tepërt po themi në takimet e Anës edhe të Fationit. Jo, tek fjalët, sa i flet sa fjalë. Mua më ngelin shumë të fjalë, një trëndafil që përfaqëson dashurinë dhe mirësinë. Po normale, se për çfarë kam ardhur këtu? Po dashurosh ti? Që simbolizon më? Po dashuron, po ti ja je vetë trëndafil që simbolizon dashurinë. Atë që kam qef ja jap të gjitha. Mirë, unë ja kam të trëndafili, e kam të fjala. Po atë simbolizon. Po në rregull, pra përderisa ti një trëndafil që simbolizon dashurinë e para punës është i kuq, jo ajo ngjyra e. Një ishte i kuq, një ishte i kuq me të bardhë. Ne ishte i kuq, nuk ishte i kuq, ishte ngjyrë pjeshke. Ashtu dukesh aty. Sepse pjeshkja më unë. Dhe aje salli të rëndafilin me gjithë pjeshka. Si pjeshka stazhenume, për më dukesh të momenti. Atere, do e shofim se kush do dali pjeshka e stazhenuar, por gjithë se si, këto komentet e tua janë pak të pavënda, se janë shumë ofenduse, këshu që të lutem të qëndrojmë brënda kornizave. Se kemi debatuar dhe disa jarë për të rejra. Në rejra. Do ishte më etika. Ana, kur ka ardhë këtu, thot që unë kam ide të qarta, e di se çfarë dua, e di se çfarë pëlqej dhe nuk pëlqej te një mashkull. Me ide shumë të qarta ka ardhur, me shumë vetbesim. Pas takimit me Fationin, the që Fationi nuk i ka këto gjëra që unë dua, nuk ju shkoj takimi siç donit, dhe ajo që pyete Fationi nuk pëlqeu. Edhe Fationi nga ajo ditë ose që nga fillimi nuk ka ndryshuar, ka qenë i njëjtë. Kohët e fundit i gjithashtu ke parë që Fationi ka pasur një afrimitet goxhat të madh me Melisën. Madje në takimin e fundit po flisnin edhe për të ardhmen, për martesën, për fëmijët. Po, fjalë bla bla bla. Pse janë parënci për ty fjalët? Me dy takime më duken shumë tre. Po, me tre takime, më duke shumë të shpejta, se ti si ke bërë këto mua vetë me Andin që në fund fare... Jemi tjera njërës, ne i marim shtruar, po tjera njërës, edhe ato mua vetë, janë diçka shumë intime që bërë. Janë edhe disa momente të tjera në këtë pjesë të partë të takimit që do doja të ndalesh a shkurtimisht e para njërë vura re shumë nga smime me s'ju të dyve. Ka filluar të të pëlqej vërtet Fationi, Ana? Vërtet. Vërtet, nuk e di, por që ne nashkojnë ato batutat, ato nga cmit mes njëri tjetrit. Se di, nuk e di që të them për këtë pjesë. Mirë, do jemi edhe në pjesën tjetër për të folur edhe për diskutuar për takimin e Anës edhe Fationit, sepse tani duhet të kalojmë pa tjetër në publicitet, por për para publicitetit duhet ju kujtoj Shpata Rent. Prej 6 vitesh eksperiencë dhe suksesi në tregun e makinave me qëra, vjen si e vetëmja kompani që ofron kategorinë Super Luxury. Fation, qëfar makina shkatje? Ka Lamborghini Urius, Lamborghini Aventador, Rolls Royce Ghost. Ne kujdesim për çdo detaj për të siguruar një përvojë të përsosur. Ju bëjmë udhëtim më të thjeshtë dhe ju ofrojmë flotën më të madhe të automjeteve ekonomike të vitit të fundit. Çmimi dhe cilësia janë qendra e vëmendjes tonë për ju. Ana, festat e fund vitit bëhen më të bukura me 20% ulje për çdo kategori. Plus, për 7 ditë qëra do të paguani vetëm 6 ditë. Telefononi tani ose kaloni pranë zyrave tona për të rezervuar makinën tuaj. Ne ndodhemi te sheshi Karl Topia, Zogu i Zi. Udhtoni lirë, udhtoni me ne, Shpata Rent. Shpata Rent, dhe me Shpata Rent kalojmë në publicitet.
këtë studio ku do të vazhdojmë të shohim edhe të komentojmë takimin e Anës me Fationin, i cili që në pjesë të parë në fakt na la vend shumë për të diskutuar dhe të gjithë duan të flasin. Me Vlani kishte diçka? Jo, kisha një kurështje të morë. Havet u prerë më trego. Du me ditë që të bënd të lumëtur ty, moj vajzë. Qfar? Qfar të bënd ty të lumëtur? Qfar më bënd mua të lumëtur? Sepse pash që Fationit kishe bo dhurata shumë bukër, më fakt... Ati unë drumendja këtaj. S'pash një reagim nga ty fara asë si shë lumëtur. Unë në rastë të të ramë shumë në sytë. Qokolatat. Qokolatat? Por që ti shumë eftot, moj vajzë, se zakonisht gocave edhe një karamele t'i apësh gëzohen, në kuptan, nga lumëturia. E kemi parë se sa janë gëzuar gocat kur i ke përti, jo karamele. Leni gocat e mija, po flasë për ti që të bënd ty të lumëtur që... Ti që s'ke provuar të bësh për ato gocat, dhe kur ka ardhur puna, një mundësis të kanë dhe. Po i shoqe, po të drejtohen me një pyti shumë thjesht, që të bënd ty të lumëtur. Unë e kërë me Vlani nga ty, Më lërë t'ja këthej përgjigjen, se ndërrin nuk kam baruar. Unë nuk kam baruar me atë, t'i vazhdo ndërrin. Po me Vlan, qarë më bënd të lumëtur? Mua në rrë të parë, më bënd të lumëtur vetja ime, dhe pastaj më bënd të lumëtur prania e personit. E tani kjo i bje që ti potalësh me një, e vëqa? Po qaj të bënd një gjithat... Me ty njështë potalëm se unë s'kam dalë fare me ty, kështu që me ne. Të bërë një dhurat shumë bukur, nuk shumë të bukur, aqë shumë sa nuk pashë një nuk u këzove fare. Nuk u këzove fare. Pakë në ropë e thot faliminderit e përgëzoni jep një pusishë. Ti si ku me thot një gurë me qa kokën e vëllë. A mungon të faliminderimi nga ana ime? Po kush, nga ana ime? A mungon të faliminderimi nga ana ime? Unë se pashë. Nuk pashë një reagim. Sa ti mbushë të bërë nga me të planë. Për e pak dhurat ishte ajo? Ta pëshomë, va. Ishte me... Unë sa vajtë kërë veni që për të bërë pagesë... Ma thuaj Fationë se dhe unë jam kurioze për të pjesë. Kërë po veni për të bërë pagesë, nana, dhuratat që më mori, dhe më ranë në syrë shumë, që ishte një gjarë, për ishte shumë i bukur. E pas ke kombinu, vlajnë, vaj. Edhe... Mendojnë që i shkon të në përka? I shkon shumë, po jo se është në përka jo, po mënyrën që unë e elmova ose jo mua, ishte si metaforë paka shumë. Për qa u elmuat? Mund më erdi direkt sa e pash, nuk është se me ndohar shumë. A mund të ti për qëfar u helmuat? Basë është helmuat nga bukuria ime, nga shkëllshimi im. Bukuria nuk e të atë se ditë. Bukuria helmon edhe të ju në aqë thellë, sa ti se pësa pret mëndja, kur ndërkohë ti ke dalë me një vajzë tjetër, si Melisa, që është për të komplimentuar shumë vajzë e hishme, e bukur, dhe ndërkohë që ti pastaj shef që mund të pëlqesh dhe dikë tjetër. Në këtë kuptim, helmim. Unë se kam për zakon, faktë nuk e presë të më helmojnë, as ti helmojnë, se sem me të futë. Pa tjo, nuk e di të them një këshilë tani dhe nga kjo eksperienca e shkurëtër që kemi, përpi që t'ja për sa më shpejt ato shishet e verës, se po prit e shumë t'api verën tjetri, e ku do, si shka të një shishen e parë. E di shumë mirë, e di shumë mirë, e di shumë mirë, e di shumë mirë, e Po mirë, mirë, më gjëllë një sekundarë, unë janë të kuptoj shumë qartë, unë dhe vetë, do vi një moment më kuptojnë që o do dalë me i përputhër ajo, dhe më po mjë fundi këtu, se kur jep, më kuptojnë, që që o do hapë shpejt ajo verë, o do si e të fare. Po bëjmë shumë debate për një pjesë të vogël që ishin dhe kemi nevoj që të gojmë akra më të tepër. Po jam të tre pjesë të tjera për të ndjekur në puntatën e sot, me kalujme njerë të pjesa e dytë. Do shkëm do interesojnë në pak të kjo palesra këtu? Përshëndetje, si jeni? Unë jam interesuar për të filluar palesra, duat të shtoj pak masë muskularë. Aktualisht, për ofertat e fund vitit, jemi në ofertë 3 mujore, 6 mujore dhe 10 qare, ne përfitoni plus një muaj falas. Ofron shërbim 24 orë në 7 ditë javës, praktikisht nuk mbyllet fare. Qëfar do t'a hedhim të golin e parë? Mas ke emocione, më duket. Për qëfar do t'a hedhim? Lëre, për qëta do e hedhesh? Emocione normale kam, si ke dhe ti, gjithë kemi emocione. Unë nuk po i transmitoj, unë edhe mund të kem, po nuk po i transmitoj. Që që hive. Për qëfar? Vajzdo. Do t'a zbulosh. Ej, kjo është për t'a ime, o? A t'jo në dhe? Ej, një gol. Do t'a dhijem. Qëfar të ka joshur të mua,
sa do që kishim atë takimin modest dhe jo të mirë, që isha unë prap zgjedhja jote, ose ishte atë dëshira. Dhe thash, ti jam të një mundësi. Edhe ti e pranova. Të pëlqejnë gjërat e leta, apo të vështira? Unë gjithmonë kam pëlqyer të vështirat, të letat historikisht, ja dhe golin e dytë. Po pse zgjedh? Që ti bën golat në jetë? Pse zgjedh të letat? Që ti bën golat në jetë? Pse zgjedh të letat? Nuk kam zgjedh asnjë të letat. Ku i ke parë? Sepse i kam pa, takimet e tua që janë shumë të afërta, që janë fillim. Më do të thotë që është gjë e lehtë. Unë jam shumë kurioztar. Dhe jam tip që eksploroj. Unë dua të vë vulën në fund. Ti s'e ke dhënë vulën akoma? Po, kjo ishte ideja, që unë s'kam dhënë vulën akoma. Pak më parë, më hodhe diçka me ironi. Po pse vetë të thjesht atë? Çfarë të shtyu ti që më thua atë? Si shumë e keqe. Më provokon shumë. Thjesht është diçka. Kujdes me atë, është më të gabuar. Në momentin që dikush vjen, të vë syrin ty dhe ti pranon. Ti më ke dhënë syrin më? Në fillim unë kisha sytë disa, jo vetëm të këtu. Ti më ke dhënë syrin më? Nuk e di atë asnjëherë. Pse qeshtë? Okej. Për çfarë duhet të qeshësh ti një herë? Më qeshë atë zemra. Për çfarë? Për çfarë më zemra? Se kapto ti. Edhe këtë zemra mos më thuaj mua. Dakor? Kisha po më theo zemra. Fare, fare. Të njëjtën fjalësh i përdor me gjitha gocat, mos e përdor fare më. Ku kam përdorur? Zemra, ç'është kjo zemra? Ku e ke përdorur? Ta bërë? Unë të bëj vetëm gola, zëma. Në loj, po? Edhe në jetë. Në të vërtet, se besoj se më të si, ushtë? Po. Unë të bëj vetëm gola, zëma. Ti me dhënë se ke bërë në gol? Ti s'ke me qa bërë një gol? Në më ndonë të se s'kam? Me Luani. A ke gjithë Luaneshën? Nuk e di. A më ndonë se do i gjesh Luaneshën aty? Them drejtën kam prishmëri këtë gjë. A ke parë ndonjë luanesh aty? Kam prishmëri. A mendon se ka luanesh? Se di, prandaj po them kam prishmëri. Në momentin që unë do të zgjidha luaneshën ose do kishte luanesh, si the ti, dhe unë kisha 100% që këtë metaforën që përdor ti ta çonim deri në fund, ku isha me luanesh? A nuk mendon se jemi luanesh? Ndoshta. Ana, çfarë doje të thoje me zgjedhjet e leta? Me zgjedhjet të leta, e kisha për zgjedhjet që ka bërë Fationi deri tani dhe me vajzat që ka dalë. Nuk jec mua beti bora të tash, po s'më përmendën mua. Fillimisht ai ka dalë me Anën, ka pastaj ka dalë dhe me Melisën. Ku e kemi parë të letën? E konsideron zgjedhjet të letë. Më lër të flas, dhe me Melisën lër të flas. Ku i çe pra? Po prit pra, ata them. Ha thuje. Apo do vetëm të bësh zhurmusin për çop, për çop, për çop. Më lër. Përmendën mua, normal se do bëj zhurm. Ha, fal. Dhe doja të thosha që si me Anën edhe me Melisën kanë qenë vajza që janë dhënë shumë pas Fationit, madje Fationi ka qenë ai që ka vendosur edhe kushte vajzave dhe ato kanë pranuar, ka thënë që të dalin dhe nga vetja, nga që aty i pëlqen ajo femër ashtu. Si ka mund kushte asnjë vajzë? O ti s'kupton. Si? Gjo. Si nuk e ke vendosur ta, kushte? Ta kam shpjeguar dha atëherë moja. Ai ka thënë që nuk më pëlqen. Po pra di si ke vendosur kushte. Ato e kanë pranuar, kanë munduar që të ta shmangin atë pjesë. Dhe mua kjo gjë nuk më pëlqen. Një vajzë që është e tillë, duhet të qëndrojë e tillë dhe nuk duhet të ndryshoj as për Fationin, as për Adveon dhe as për Elvisin, as për një. Dhe kjo për mua është zgjedhje e lehtë. Në momentin që një vajzë bie sikur bie pre e një mashkulli që direkt me 2-3 takime sa del me një mashkull, thot ai, mua s'm pëlqen kjo gjë dhe ti duhet të ndryshosh. Po, dhe ti nuk e mendon dorë asaj detajimi duhet përmbajtur. Ti nga tjetra jo meshkujve jo hap derën, jo mbaj këtë, jo merr atë ngushhin, jo merr. Po, edhe ç'a lidhje ka kjo? A nuk bie që po nënshtrohen këta ty, kurse ti s'do të nënshtrosh në meshkujve në thonjë. Po nënshtroj unë. Në thonjë pra vendos kushte dhe u bën kërkesa pra. Ajo loko është diçka. Është ulje pra për tjetrin. Është sjellje pra. Dhe ai tjetri është shërbimin tënd, dhe ti pranon një kusht që ai ta vendos për të mirën e marrëdhënies. Nuk është kusht. Nuk duhet ta them. Shumë bukur, çau merr. Çau merr. Dhe ti nuk pëlqen sjellja jote, do ta rregullosh. Shumë bukur. Dhe ati si intereson marrëdhënia me ty. Po për ty, intereson. A kupton, ka plot meshku që ma sjellin. Shumë bukur, ka plot femra që pranojnë kushtet e Fationit, shkurt muhabeti. Po pra, Fationi nuk po pëlqen, dhe prandaj ka punë. Po pra, as nuk është se më çan femrën e vetëm për këtë gjë. Por mua po, mundesh por nuk ka ta sepse nuk do ta kam sa edhe herë tjetër. Atlashtise, do të kthej përgjigje apo do të bësh monolog? Unë them se ka mendim përgjigje. Ta kam thënë edhe herë tjetër. Një detaj karakterit tim, nëse unë nuk po e ndryshoj. Në
momentin që un kam një pëlqim ndaj një personi, atë më lësh të flas me. Ua, do të them më tjetër. Në momentin që un e pëlqej një person dhe detaj karakterit tim duhet të përmbahet pak për respekt ati personi që unë kam krah, unë do të dashuroj dhe ky nuk është ndryshim. Pra ky nuk është ndryshim. Ti pastaj nëse duket normale që unë nëse pas nëse të kem një lidhje dhe t'ja fusë të futet për çafoj edhe tjetrën, qofsh ti si je prap. Po pse ti ashtu ke bërë? Po kjo nuk është femër e lehtë. Ti ashtu ke bërë, po ti s'kishe një lidhje me Fationin. Ti nuk kishe një lidhje. Po çfarë po dalun se e kam shok? Po del se ke një pëlqim. A nuk mendon o Melisa, a nuk mendon ti se duke vendosur këto kufizime që në fillim mund të arrish një kufizim më mashtruar, dhe ti të mbashësh komplet identitetin tënd si femër. Në momentin që të dalësh identiteti im si femër nuk llogaritet nga kushtet e Fationit. Në momentin që unë dola me Vlanin, në momentin që unë dola me Vlanin, unë përçafova dhe me Vlanin sepse ashtu e ndjeva, më kupton? Ashtu e ndjeva. Po, por ledhatimi është tjetër gjë. Dhe unë nuk mund të shkoj të ledhatoj me gjithë. Unë të shi normalisht që po pse, ku 2-3 ditët e mija nuk i pëlqej gjithë me shkoj njësoj. Qashtë e pjesë? Nuk po themu që ti i pëlqen gjithë me shkoj njësoj. Po pra, po së thush femër e lehtë, sepse nuk ti nuk mund të paragjykosh për këtë gjë. Mënyra se si ti erdhe. Apo im sot paragjykosh? Jo, jo, nuk paragjykoj. Nuk paragjykoj, Melisa, nuk paragjykoj. Po the femër e lehtë, si erdha unë? Po pra ta them unë për mua, që ti e dhën shpejt tek një mashkull. Si jam dhënë? Shkova me të onë? Jo, jo se shkova me atë, apo ishe shumë... Po të mbuz? Ishe të mërësisht... Po prit, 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 po qafimet? Ishe të mërësisht shumë e njitur me atë mashkull, për qafimet. Dhe pranove ato gjëra që të thajë mashkull. Po, për qafimet. Po do ti ke pas për qafimet. Po ndjeva se më detyrois, më mori me zorë ai mu. Momentin që unë ky është kufizim, ky është mos ti jesh femër. Momentin që ti e përmban veten atë çka ti ndjen. Gjë që ti e bën gjithë kohës. Si e përmban? Unë jam shumë keq. Unë se mu do vjet për qafoj mashkull, do e për qafoj. Zorrin si zonjë ran, mos më prek, mos më bëj, mos më bëj. Moj ti për qafoje sa herë që ta ndjesh atë mashkull. Ajo pra, po ju do të dorëzoj veten. Po ku dorëzova me për qafimi është dorëzim? Po dorëzove, Melisa, do të thotë ti mendon që një femër që përçafohet është dorëzim? Ti edhe në momentin tani që më kthesh mua dhe je kaq shumë i irrituar, tregon. Jam irrituar sepse po parë të kon, tregon që ti po xhelozon shumë, ndërkohë që ai ka dalë të fis shumë të ulët, nuk kupton sepse ka shumë femra që përçafohen dhe nuk e bën më atë pjesë. Po do të thotë që janë femra të lehta. Shikoj, mua nuk më pëlqen kush janë. Jo, unë si an, nuk me një mashkull që dal çn takimin e parë, nuk e bëj veten. Jo, nuk u fizoj veten. Mund ta pëlqej unë një mashkull direkt, më unë çon me pasë. Po ti si po pëlqen ti? Po pra, po po flas për mendimin tim. Po po flas për ty. Fol për edhe mendimin për mua. Po po them që këtë që mendoj unë do ta mendoj të gjithë ju. Po pra, po. Po mendoj nuk e bën këtë gjë. Jo Melisa bën është femër e lehtë. Ana se bën është femër e vështirë. Po për mua është. Ishte si vajza duket që jeni në dy drejtime totalisht të ndryshme nga njëra tjetra, nuk e di se sa të sinqerta jeni në këtë shoqëri, apo mora pastaj shkojnë vesh arbre tjetër, më duket më shumë se ai ti shvesh vet. Am falu, ti shvesh vet, ti shi edhe pa. Ti shvesh vet, ajo. Sa nuk shvesh vet, ne ka edhe ti. Shkojmë për të vetë. Ne do ikim, Majda, ne do ikim. Se të fundit, kok se të fundit erdhe i mbashkëve ti jo. Sa i ke bërë ti dhe ti e përshafuar me të dhe ti si jam luar ta vesh, ja përshafuar marrë. Tani ti e krahason takimet e mia që kam bërë me takimet e Melisës? Njëtat veprime keni bërë, ndoshta pak më shumë njëra, pak më pak tjetra, apo një lloj njëtat veprime. Po nuk janë të njëjtat veprime. Moj vaj, po ti ke dalë me djem të, ti ke dalë me djem të ndryshëm, nuk ke dalë vetëm një djalë. Po mirë, çfarë ka duar? Po duar, po përthej komishën. Ti përthesh komishën do të thotë çfarë ke duar se do do të bëjë çfarë ke duar. Ata janë të gjithë me gjithë meshkujt që ke dalë të kanë futur duart në momentin që të janë afruar. Se kuptoj nuk e di sa do të bëjë këtu para gjatë gjithë i para si gjëra mundon të përmendin Melisën, të bëjnë si Melisa, pastaj në një moment të dytë, pastaj ta gjykoj Melisën për atë që është bër, pastaj Melisa e keq, nuk të gjykoj njëri, rrinin karriket e juaja se shkoja në zonë të gjykimit të fesgoja në kur. Ti jap mendimin tim. Jap mendimin tim. Po pra, po mendimi është mendim, ofendimi është ofendim. Nuk është ofendues, nuk është ofendues. Ti po e le. Po e le, pse nuk ka fibra të lehta? Po ja është ofendim, moj. Po pse më josh ofendim? Një femër jepet më shpejt e një mashkull, një femër jepet më vonë tek një mashkull. Okej, është gjë e gabuar që ajo është e lehtë pas ne. Ajo nuk është gjë e gabuar, nuk po them. Ofendimi janë, nuk po them që ajo ka bërë diçka të gabuar. Thjesht mua nuk më pëlqen ajo gjë. Nuk më pëlqejnë femrat e lehta, meshkujt e lehtë. Edhe Fationit jam thënë që dhe mua më pëlqejnë meshkujt e vështirë. A
kupton, thjesht mua më tërheq e vështira. Edhe ty të duket i vështirë, Fationi? Po, shumë i vështirë duket. Ti jemi leti. Në këtë takim e shikoj sidomos Ubinën nga pjesa e dytë, jo si një takim midis Anës dhe Fationit, po e shikoj si një takim që ndërthur marrëdhënie midis Anës dhe Melisës. Pastaj e sqaroj më tepër. E sqarojmë në pjesën tjetër, do të shkëputemi për pak publicitet, por përpara saj dua t'ju kujtoj shpresa.al. Në vendin e ofertave dhe prurjeve më të fundit të teknologjisë. Nxitoni deri në datë 31 dhjetor pasi ka super oferta, oferta të cilat janë të vlefshme në dyqanet e shpresa.al në të gjithë Shqipërinë. Modelet më të fundit të brendeve si Samsung, Apple e shumë të tjera i gjeni me çmimet më të mira në treg dhe me garanci 24 muaj. Smartphone-ët fillojnë nga 8500 lekë. Ofertat përfshin televizor, laptop, tableta e shumë e shumë produkte të tjera. Uljet shkojnë deri në 40%. Mund të blini online nga shtëpia në shop.shpresa.al dhe porosia ju vjen në adresën tuaj brenda ditës. Mund të aplikoni online nga shtëpia për të blerë me këste pothuajse 0% interes. Për të parë gamën e produkteve që disponon shpresa.al, klikoni në faqen e webit shop.shpresa.al në Instagram dhe në Facebook. Kalojmë tani në publicitet. Jemi kthyer sërish në studio me këtë takim në fakt që po ndjekim gjatë ditës së sotme mes Anës edhe Fationit që kanë ndezur shumë diskutime dhe po lëviz shumë ujë, sidomos mes Anës edhe Melisës. Por Ariani kishte diçka për të thënë për të paktën për sa kemi ndjekur deri tani nga takime. Më befasoi ajo zgjedhja e Anës që bëri për Fationin javën që kaloi. Mbas takimit të parë që kishim pasur dhe kishe pasur shumë probleme dhe debate midis tyre, dua të them që me sa kam parë deri tani, më shumë më pëlqeu ai takim që kishte debate dhe mosmarrveshje midis jush se ky që pash sot. Sot nuk pash asgjë, një Fation të shtirur, artificial, përpiqeshte të ishe i qeshur dhe normal si në gjithë takimet me vajzat e tjera, dhe Anën gjithashtu që po e kuptoja që nuk kishte ndonjë ndjesi aq të madhe për Fationin se sa më tepër do të provokonte Melisën apo për treguar dhe për të ngjallur një xhelozi ndaj Melisës, ndaj ndryrjen e Melisës e gjej me vend dhe normalisht duke parë atë Fation në atë sjellje, por Melisa po e shtirjen te mundi. Ishte ti Fation aty ishe i sforcuar me ziflisje, do i qeshje me zor. Tani ne të qeshurën tënde dhe buzqeshje dhe vështrimet e tua e njohim shumë mirë. Ti je i sigurt që unë nuk shtirem për asnjë gjëje dhe nuk qesh me zor, se un po të qesh me zor u ndala komplet nga vetja. Po kishe dal nga vetja. Po nuk qesh ti nuk ishe Fationi që ne njohim dhe kemi parë në takime. Ishte një Fation komplet tjetër që duhet të tregojshë i sjell shumë apo po si ishe pra nuk ishte një soj me një me Melisën se duket ajo në ekran do ndjesia që përcjell në takim po jam atë gjë shik unë me Melisën kam një qasje tjetër më kupton është tip tjetër ana është qasje romantike me këtë ke qasje shoqërore këtë po themi ne që i shtiru me këtë po përpiqesh të shudë në takim jo më lini ta vjen vetëm se duke un pik vetes tu le po lere pikët se pikët vetëm i un pik vetes nuk dua të më të gjykoj një më gjosh i muandi nuk më intereson më për hum pikët unë jam Fationi këtu e do shkoj deri në fund ndjesive të mia dhe çfarë thot mendja ime. Ore shumë bukur, po duket një soj. Qen edhe Anën edhe Melisën. Normalisht. Sa shumë armiq si pas kemi, sa shumë armiq si pas kemi ofatuar. Mirë, ta bëjmë një kamp simpati normale. Shikoj çik, janë dy fenomene të ndryshme ose janë dy njerëz të ndryshëm. Ana është komplet tip tjetër, Melisa është komplet tip tjetër. Kjo ta bëj një pyetje. Më lut. Jo duhet diçka të bëj, se ke gjetur ti më shumë pas 4 muaj që tregon tani Fationi. Nuk i bëj këto vlerësime. Unë komplet vlerësime. Po, atë pyetën nuk bëj vlerësime, po ana është komplet tip tjetër. Nuk bëj vlerësime. Çfarë diferencë është mes dy vajzave që ti veçon se ti si të mira? Nuk bëj fare vlerësime në këtë pjesë. Patjetër, ja, si Bora, nëse do kishte vendosur mes Anës. Nuk shej asgjë të mirë te të dy vajzat për ta. Po si mund të kisha vendosur do kisha dalë me një vëlla, ose me një vëlla si ku jemi më shumë. Ai vetë shi takim ta për ta me mua të thua vendos. Lori vendos tjetri me shpatë. Po do të shoh me një gjë. Nëse do isha vetëm për Melisën. Po pra mos e pati dakord, nëse të jepet një vendosje ku ku jemi më shumë pëlqim nga të dy. Nuk e thua më nuk jepet, po nuk është dhënë kjo. Unë po them njëherë, po isha me Melisën. Do të thotë do të jam me Melisën, me këtë pas tre takime që më jafër. Po thoj çfarë që unë do shkoj sipas ndjesive dhe mendimeve të mia. Çfarë ndjesish dhe çfarë mendimesh kishe në momentin që ishin takim me Anën? Shumë të mira.
Po shumë të mira, shumë këqia, këtë e di unë, o njëra tjetëra do jetë, po qa ishte egzatësisht? O Melis, më digjoj një sekundë. Unë këtu të amë të njotë të gjitha karakteret. Do më thënë një katë karakteret. E ke më dhëtë të Fationit, që nga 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 që më të detajuar, mund të shuaj. Kimi? Kimi nuk mund të shuaj, kurse me anën... Qaj të shumar? Jo, për një sekundë. Po, kam një loj kimi, unë me anën, kam dalë në i takim, për mua që takimi parë me anën, sepse takimi që kisha më parë ishte... Kishte lidhje asë gjikundi. Si mund të krasosh tre takime me një të vetë. Dhe ju tani më vinë me jetë një presion, mua që zhjë, si mund të zhjë. Jo, më, o Fation, nuk po të thot njëri të zhjëdës, për ti, më t'i gjo mua dhe të lutëm. Në momentin që thua, unë pëlqej dy njerëz, ti pëlqen për një arsye këta dy njerëz. Unë këtë po të them. Çfarë të pëlqen tek Melisa që të tërheq? Çfarë të pëlqen tek Ana që të tërheq? Unë me Melisën unë kam pasur kimi direkte, e kupton? Që takimin e pas. Që kur ka ardhur, më kupton kimi pas atë kimin. Dhe mënyrën që kur kërceu këto të gjitha të lloj kërcimi, unë pa mënyrën se si shkoja të gjitha patëm një lloj kimie. Nuk e mohoj këtë pjesë. Kurse me Ana, si tha dhe Ana është tip pak më i ndrojtur, më kupton? Është si të thashë njërë, unë me Melisën, si ta shqyqyrën, patëm atë kimin direkt dhe filluam që ditën e parë se ku ishin 100 vjetë që njëshim, e kupton? Po pra, po duhet ndryshimi se me anë, në Fationë së dilin fjallë, janë dy karakteret të ndryshme. Me zi të dilin ca fjalli, e ca fjallë, që ti i shkrete disa ke vuajtur, që të thuash aty për para kamera, dhe disa fjallë. Ti ke vuajtur, ti duke shë aty gjitha jo vuajtje për të thonë dy fjalli. Kishe, unë kishe, o Fation. Në mënyrën që dola unë në nga zhvishka qëfarë, o Fation. Po pëse dhe biljardino që më bëja? Po të sjeli që bote me Melisa, në Melisa ka më një sekundë të një pjolla. Normalisht unë atani me minimizohet, të njëjtë, o Fation, në kur imi të po, të njëjtët në sjeli ka bërdaj. Që ka profesionja ka përdoj me Melisa? Aktori. Ja, aktor, aktor. Ti është duan të ju sprivojë vetë. Unë jam njëjtë, unë nuk mund të shoj tipin tim. Më dëgjoj çik. Nuk jam mund të tipi. Normalisht do të ndryshon do ti me komentet e tua apo tjetri apo tjetri. Nuk ti dëgjojmë vetë të tjerë. Je rradhë parë nuk e kuptoj pse bëhen gjithë këto debate, kështu se unë jam personi që kam dalë dy takime me Anën dhe nuk kam asnjë lloj shenje xhelozie për këtë gjë. Takimi ishte shumë i bukur, shumë takim i këndshëm, por do doja të pyesja Anën në lidhje me prezantimin që Fationi bëri edhe me buqetën me lule. Kjo ishte një inspirim që Fationi u nis nga fakti që unë ta kam bëtu herën e parë këtë buqetë me lule dhe si unë djeve ti qa emocioni për jetove në ndryshim me takimi që kishe me mund që ti dhorovë të lule dhe kur ti dhorovë dhe Fationi. Qa ndjesi e kishe ti? Po, shiko Arber, këto janë dy gjëra shumë të ndryshme. Do thua është ti pse Ana, se ti ma dhorovë atë lule në... Qa emocionit përfshivë të ty dhe mëhën ndryshim e Smeja dhe Fationit? A ti buqeto me lule madhurove thjeshtë se kishe një 300 dajmeja, këto gjë ke thonë, apo jo? Jo, ajo është, unë po të bërë një pytit, si unë djeve ti, qa emocionit djeve ti? Po pra po, dhe unë do të qartëse pak mendimin tim. Jo, jo, do të akthej unë, pas të e të loj pytit, po se pare do të pysë ty. Po që të akthej unë ty këtë përgjigje, më duhet dhe përgjigja jote. Po së më akthej dhe ti e parë. Ajo ishte, ajo ishte në shenjë paqësore, sepse ne kishim një takim që nuk shkoi mirë, dhe normal ajo ishte një gjest shumë i mirë dhe duhet ta bënte Fationi me patjetër duhet ta bënte. Po, dhe ajo e arbrit si e përjetove ti, që e emocionin djeve ti për shembull? Si e ndrysh, domos si e ndan ti? Ajo e imja dhe ajo e Fationit. Mua më pëlqeu shumë gjesti jot që ti bërë, sepse ishte hera e parë dhe madje e kam vlerësuar, e kam shprehur, ishte hera e parë që unë dilja në takim me një mashkull nga të gjithë këta këtu dhe mua më emocionoi fakti që ti më vlerësove dhe më dhurove. Po thua që ndjeva më emocionuar, po shampanja ime. Nuk ka lidhje më emocionuara. Thjesht ishte diçka që këta të tjerët nuk e kishin bërë. Po, duhet të ndiqim në pjesën tjetër të takimit sepse ka ende për diskutuar edhe në pjesën e tretë të takimit. Ta shohim. Unë mendoj të ulemi këtu. Sigur. Si mendon ti? Sigur. Çfarë do porosisim? Me qënë se... Kemi menuar lajnë këtu. Mhm. Shika, këtu ke një spice. Është këshu me i kuqe ajo. Jo, nuk kam qef tjetë burgeri spets djekës. Kam qef tjetë njerëzit. A, do një që pikant. A. Perfect.
Ok, po një black. Po, një e burger mani. Black, e do? Nuk e shifti. Po, pse ja. Kemi edhe ca opcionet të tjera këtu. Kemi një burger, 3 dhe 6, që hajde mos ngop. Nuk do të ngopem. Shkur, të do marrë. Të do marrë. Të do marrë shë mos ngopesh. Po. Wow, shiko, se koktejlet tu kanë emra shumë interesant. Nuk e di këtë do marrëm? Më lërë të gjej. Më lërë. Ka. Koktejlit. Ok, unë po marrë diçka. Vetëm një ndu. Diçka më të ndjeshme. Një love to him. Kamarier. Iko. Porosin. Ti nuk dukesh nga jo goca, që ua. Do me thëmë që nuk e përmendim. Jo. Si që më kam thëmë disa të në studio. Që ua, Ana, ti ja, jo delikatja. Delikatja ti mund t'jesh në sjellje. Mhm. Po të pjesët e kokteleve nuk jash delikat. Halde gëzuar me fuck her. A ta pide njërë unë këtë fuck herin? Pide njërë, si mos të prishet mëndje. Sa po si dhe një regull? E di si të më pëlqen të tjaja këta? Isha vetëm fare në shpi. Edhe mos kisha fare ciklet që isha me një njëri. Kur je vetëm? Ima është më interesant dhe hasi duash, bën qatë duash. Dhe unë për shumë do preferoja shumë të tjaja vetëm shpi tani. Të gjitha? Të gjitha. Mundësisht ta mira dhe këtë të tënden me vetë. Po, diku është problemi. Se ne morëm atë paketën me 6 burgera që ha edhe nuk ndjeshin ngopur. Po pra, por... Pas taj që do haje tja, po do kishë alternativën e fundit që do të këngop të përfundimisht. Unë gjithmonë nuk do t'i një ngopër, dhe alternativën e fundit e le gjithmonë rezervë, se më. Po ti, thua gjërat në momentin e dur? Unë jam tip, jam qik impulsiv, edhe... Apo të tjeshtë të rëmbena i momenti e euforik që ndjesh mirë, edhe bën deklaratat, bën planën... Qëfar deklaratat që ke fjallë? Martesore... Jo altare, jo kushtë do të shoqëronte, jo hyrjen si do e bënim, jo fustanin. A ishte unë nëse do kisha diçka me Melisën? Ma shumë atë shumë ka shumë. Ose unë nëse do kem diçka me Melisën, por jo se unë jam i përpozor. I gjetur t'i gjirat përbashte me goca që ke dalë? Disi po. Edhe unë ka marrë njërë në shpi, po më është vënuar shumë si porosje. E pra, pa e di pse? Nga që ka qënë vetëm një, si kjo, në gjithë Tiranë, dhe ajtë përbalosh një Tiranë gjithë. Tani që u hapë të inxinjeria e ndërtimit, fyshe... E ca të delivery, njërë këte, njërë ame. I kam shumë frikë, i kam shumë frikë në të ora. Po si kur ti që unë shoferi. A du më fërë një sigurite? Po ti më kam shumë frikë. Pse ke frikë? Po, s'ka mi për asë njërë në motor. Nështë era e parë. Ke fobi në motorat? Jo, nuk është të kam fobi. Po, më duket shumë i pasigur, vetëm e dy rota. Më duket sigur nuk e balancë fare. Tani, balancën këtu e mbajon. Ti a ke sigurit e mua? Si di. Si me mëndë? Si di. A të më afrësht të sigurit? Të jam të. Do jipim tani? Shkajt. Ha? Prit. Se këtu është vetëm një kasë, që ishë nuk të dhe da vendosë ty, të hapë të mos të marrë të frima. Duhet të rikë shushtri? Me që se në ra rruga këtu ndalëme të jemë organikë, sepse më kam baruar edhe shambu e kokës dhe ampullet. A, i sugjerimi që të bëri me Lisa më duke, të pas ka përqyrar. Jo, e kam pas përdorur, më parë, thjesht më kam baru. Si e? Sa shumë gjëra të mira pas ka këtu. Ha, normale. Kusha i se t'jot? Se t'im... Ku, fation se në hapur. Jakush. Kë? Po. Që do marrë, shti vetëm këtë? Do marrë ampullën edhe shambu në rënjës flogut. Të të dhja të marrë. Po, dua dhe unë diçka. Ma që do dhe zemra ty? Okej, ma më pëlqen kjo. Urdra. E marrë. Ka dhe parfume e këshu që... Kush është i preferuar e jatë? Ajde. Ups, duhet t'i paguaj.
Kjo për mua. Këto për ne. Shumë faleminderit. Mirupafshim. Ciao. Ishte dhe pjesa e tretë e takimit, kemi shumë për të diskutuar për ato që thati ju, por e entja e Chai One i takon Melisës. Dhe është bërë dashuria ime e parë, dhe më thëmë bërë, nuk e di, po më dimon ka shumë të umbas kilogramet e mija të shtuar tepër, dhe kërkesat më të mëdha nuk vinë vetëm nga Shqipëria, vinë nga Italia, se me që unë kam jetuar dhe andej, dhe gjithë kohës janë kërkim ku dhe marim, ku mund të marim një njëre e tjetra. Ti besoja ke shpjeguar dhe ke fjallën për Luminesen.com. Po, bëra përveç website-it Luminesen.com, kanë edhe rritet sociale në Instagram, në Facebook, dhe numërin e telefonit mund të gjenë aty, dhe përveç këtyre atë të japin dhe asistencë si të përdorin produktin, si të konsumojnë dhe gjitha. Dhe pra ta dëmbelët, si puna ime për shembull, duhet ta dinë që mjafton të eliminoni brumrat, alkoolin, sheqernat, edhe pse do hezitoni pak, por gjithsesi ju iqeni dhe mjafton ta përdorni 2 herë në ditë, 30 minuta para buke, në mëngjes dhe në drekë ose në mëngjes dhe në darkë, që të paktën kur të flen të jenë dhe rahat. A dhe më rëndësishmja, nuk ka as pak efekt anësore. Okej, okay, faleminderit Melisa, ne do të rikthehemi sigurisht tek ti javën e ardhshme për të parë Turina Chai One, sepse duhet të të kemi në vëzhgim patjetër se si do të shkojë e gjithë dieta jote me Chai One. Okej, okay, ndërkohë kemi ende për të diskutuar për takimin e Anës dhe Fationit. Gjithsesi ajo që vura re fillimisht nga kjo pjesë e tretë ishte kimia që ju kishit mes njëri tjetrit. Të paktën duke e krahasuar me takimin e parë që keni patur, që nuk shkoi thuajse fare mirë, këtu duket më komod me njëri tjetrin duke folur më rahat në pranit njëri tjetrit, të Fation? Po, normal. E ndjeve dhe ti të tjil, Ana? Vura re një detaj. Po, nuk e daj, ku e pe këtë më falan. Mirë, të flasë, mu drejtua mua. Sepse, o të më drejtua mua. Tu drejtua ty më zemër, po ju të dy thatë, po, tani doja të isha në shpin time me gjithë këto që kemi përballë. Po, e tha troç aty, po, që ju të dy doni të ishin vetë. Doni të ishin vetë. Doni të ishin vetë në shpin. A mund të qa të flasim kur ju nuk donit që t'ishin okay, aty? Ok, le të flasi teja se si jam djeru në takim, se e pasta... O zërrajme, e ka se vetë që unë do doja t'isha në shpi me këto. Mirë. A ke në një simpati në formë të reqe për Fationin, apo thjesht e ftove për të provokuar për Melisën, apo për t'i ulur undën nga ajo arrogancë që kishte në takimin e parë me ty? Kam një farë simpatie për Fationin. Unë nuk të besoj. Nuk më duket asnjë lloj simpatie. Po mua pse më shoh edhe gjatë simpatia nga ana e Fationit, biles shoh një hipokrizi nga ato dy ju aty në atë takim që doni të na shfaqeni se kur keni dhe një pëlqim apo një tërheqje. Kjo marrëdhënie që do ndërtojmë me njëri tjetrin. Vëmendje, vëmendje, flasim për ato që kanë përveç se provokimi të Anës i gjej dhe të pyetit që i bën her pas here për të ngacmuar për Melisën edhe ndoshta do dhe për Fationin ta bëj për vete duke qenë lënduar nga takimi i parë. Nga sjellja e Fationit. Por hipokrizia, është diçka hipokrizi sepse përpiqeni të tregoni sikur shkoni shumë mirë dhe keni një marrëveshje me njëri tjetrin. Dhe në ten ka diçka ajo. Ajo ti duhet kuptosh një gjë që të jesh original është një cilësi. Unë jam original. Ti thua jam njësoj në të gjitha takimet. Një njeri original nuk është njësoj në të gjitha takimet. Është diku më i vëmendshëm, diku më i tërhequr, diku që nuk i pëlqen. Ti pak më parë se ishe ndryshe. Ti e thua vetë në një farë mënyrë që ti je. Ore, tipi im, karakteri im është njësoj, po ndryshojnë atë dionë, e kam thënë, me Lisën jam sillë krejt ndryshe, me Anën jam krejt ndryshe. Sepse janë dy tipe të kundërta me njëra tjetrën. Po pra, po këtë po themi që je komplet ndryshe. Po pra. Po ndryshe sepse s'ke asnjë gjë, jo je komplet e sforcuar. Jo je ndryshe sepse ju kemi një mënyrë tjetër. Ju keni të drejtë, Arja. Ju keni të drejtë që mendoni kështu për Fationin, sepse keni parë Fationin gjithmonë me Anën dhe me Lisën që kanë qenë dy femra që janë dhënë Fationin. Jo, nuk e krahasoj me asnjë. Unë e shoh atë. Fationin e ndër palpas. Fationin më angrinë për takime, pse s'është dhënë Fationin ndaj meje. Po sepse ke qenë ti ajo që e ke lejuar ato. Në momentin që shohin Fationin në një marrëdhënie me një femër ndryshe, që nuk ka ndonjëherë nuk ti gatrosën fjalë tua. Tu në studio po ju kthesh ideja. Ti me një femër ndryshe të martesës janë vetëm fjalë. Aty në takim rrihet diskutojë. Jo, jo, thjesht ju po e shihni Fationin me një femër ndryshe nga besimi te kur, ndërkohë që mungesën e vetbesimit e ke shfaq vetëm ti, që nuk të ka kalu 1 minutë takimit pa u përmend Melisa në mënyrë indirekte. E para, e dyta. A je pjesë e Fationit edhe ti? Pjesë e Fationit, nuk jam çift me Fationin. Atëherë pse komenton kaq shumë?
komentoj sepse po flet ti, më shumë ke folur ti për mua. Jo, jo, ti foli që ti diskutuar me njëri tjetrin, kjo më bën fillim. Me qoftë ti, me qoftë ti, se është diku llogari. Me qoftë ti o Melisa nuk të shqetëson ky fakt. E ana shkalon. Normalisht e shqetëson. Në momentin që ti më përmend, mua më shqetëson. Mua më normal të drejtë në mend se përderisa Fationi ka dalë tre takime me ty dhe mua më kanë pëlqyer. Po ti di, po pse mos pra, po di me Fationin, Fationi, një të njëjtë Fationin ku drejt me Lisa. Nuk e mendon ti, nuk e mendon. Ti vetëm po i drejtoje pyetjen me Lisa, me Lisa, nuk e familja, ti vetja. Çfarë ka Fationi me ty? O Melisa, çdo kush, çdo kush ka mënyrën e vet për të njohur një djalë. Vetëm ti e ke këtë. Unë për vetë s'kam përmendur. Po pra, prandaj jemi të ndryshëm. Për vetë s'kam përmendur. Kjo është mënyra ime, në momentin që mua më shprehur, unë nuk shkoj të diskutoj tema të tjera, sepse unë në momentin që dal me një mashkull, dal çaj mashkull të njëjtë mua, jo t'i jap vëmendje të femrave të tjera. Ti je Melisa, unë jam Ana. Kjo është e gjitha. Pse kemi këto double standards? Domethënë, takimi me Vlanit dhe Melisës ka qenë një takim që unë jam përmendur gjatë gjithkohës. Tashim farni, ai me këtu për të njoftu me njëri tjetër. Shkoj mori të gjitha gjërat, doresa më të thash tashim se më falni, se duhet të bëhet kollokrasi që janë krijuar këtu disa ideale për çiftet dhe lutem dhe Fationi nuk mund ta shohim nuk më nuk më vjen fare momentin që njëri tjetër nuk le takim në takim me Anën, ato u shihni gjatë gjithkohës në sy dhe kishin atë kimin, por Ana siç e tha ai është tjetër tip që nuk ta lejon që të shkosh e ta afosh ta marrësh me vete. Tani ç'lidhje ka ti me hajde më se edhe ti ndrove rrugës, mos fol për seksin, ja nisa shabllon gjithë muhabeteve, po hajde. Ke fol të gjithë. Rini keni vujë lloj mazi, rini fukim vjen tok. Mbyllë një herë, mbyllë një herë, flas më të tjerë, dakor. Me vlatë ju të mtoç të flasësh vetëm ti. U çiqja. Ai muhabet, dakor, ti me vlam kjo Nuk do të bëjmë ashtu. Futoni njëra tjetrën se ne po të fal. Po të fal. Sindi, sepse nuk po ja që marr fjalën këtu, nuk foli njëri për këtë, nuk foli njëri për këtë. Pa pa, kishte ndonjë pa marr vëmendje si kanë rafollu atë pranë. Me Lisa, me Lisa, po shumë mirë. Shko vi çfarë di? Pa shumë mirë. Se për pra të gati ti. Po ti ti e ndjen atë, ti të gjapo po ti. Ti je nguar. Qetson. Tranquilo. Ana, emri djalit që du dalësh javën e ardhshme. A mund ta zgjedh nesër para? Nesër, okay, nuk e ke mendimin të qartë fare, të duhet prapë po për të menduar. Mund bëni përshtypje diçka. Deri nesër nuk kam kohë fare, arbi më vjen keq. Më vjen shumë. Dëgjoj fundit fare, është shumë. Po ja doja bëja edhe pyetje Anës, më ti gat të ishi po i të transmetime që po bësh me Fation, po pse qeshe me mua se s'pa kuptova. Se, e marrim po përgjigje nesër edhe vetëm për të ardhur, nëse ka qeshur me ty, ha më shumë diskutim se kaq. Nuk kemi më minuta, më vjen shumë keq. Do të shihemi sërish nesër me një takim tjetër edhe në një ditë speciale sepse nesër kemi festë. Mirupafshim.